Shëndetje zoti kryeministër, me qenëse jemi te zgjidhja konkrete e kërkesave tona, doja të shtroja një sugjerim për ju. Në qoftë se tarifa na përgjysmohet me 50% Tarifa këtë nuk vit, përgjysmohet, tarifa do paguhet 50% nga nga qeveria. qeveria Jo, se janë dy gjëra ndryshme. dhe vitin tjetër do të paguhet jo nga qeveria, por nga prindrit tanë. Kjo Pse? ishte një citim që thatë ju pak më parë. Pse? E thatë ju pak më parë. Ora, e mirë që për të folur me zflisni, për dëgjuar, dëgjoni ju. Se Në kjo qoftë se nuk dëgjojmë, ne kemi plot media kapacitetin, që kapacitetin për dëgjojmë dhe dëgjuar. E keni të regjistrojmë. paktën, nuk e thash këtë. Thash fola për ata me katra dhe me pesa. Nuk fola për gjithë. Pra, edhe për ata me katra dhe me pesa, do të paguaj qeveria për t'i dhënë të gjithëve një start të barabartë. Nëse ata do vazhdojnë me katra dhe me pesa dhe paratë e prindërve do t'i harxojnë për kafe dhe nuk do shkojnë në mësim, shoqëria nuk do paguajë më për ta, do i thotë tani juve le t'ju mbajnë prindrit në kurizë, po gjithë prindrit e Shqipërisë nuk paguajnë taksa për ju, ndërsa për të tjerët do të jetë kështu, të paktën për sa kohë do jam unë qeveri. Kur juve ta vendosni që do merrni doktor shkencash t'ju qeverisin, unë si jam doktor shkencash, atëherë merrni me ta. Kuptove? E kuptova, po në qoftë se prindrit tanë, ata që nuk kanë ndihmë ekonomike dhe një nga ne nuk ka mundësi që të dalë me rezultate shumë të mira në mësime për arsye të varfërisë dhe të përkushtimit që duhet të ketë ai në familje duke bërë një ose dy punë. Si do të arrijë një nga ne që të marrë rezultate të mira, të marrë dhe të përfitojë edhe atë uljen e tarifës, ndërkohë që prindrit tanë nuk kanë mundësi që të na çojnë ne në shkollë? Ndërmjet këtyre metodave që ju përdorni, atëherë Metodat që përdorim. tarifa do përgjysmohet dhe do kaloj, besoj se do kaloj në taksat të tjera që duhet të paguajnë prindrit tanë. Atëherë, pse nuk mund të bëhet një sugjerim i tillë që deputetët, rroga e deputetëve të përgjysmohet dhe të kaloj në shërbim të studentëve në një sektor të tillë? Tani, dëgjoj. Çfarë studion ti? Gjuhë shqipe dhe letërsi. Okej. Atëherë po vazhdoj shqip. S'pari një herë. E kam shumë seriozisht. Dialogu ka sukses kur ke vullnetin dhe aftësinë të dëgjosh. Jo vetëm për të folur. Dhe unë përpiqem shumë të dëgjoj dhe mbesoni të dëgjoj çdo gjë. Dëgjoj më shumë se ç'kan dëgjuar të gjithë politikanët bashk dhe se çdo dëgjojnë gjithë ata që do vinë. S'pari, unë nuk i thash këto që the ti. Së dyti, në ato shtëpit ku shkoj unë për të ndihmuar ato familjet, kam parë fëmijë që mësojnë me çadër në shtëpi. Nuk është film, është realitet. Mësojnë me çadër brenda në shtëpi. Mbajnë çadrën sepse pikon çatia. Dhe nuk kanë dhomë tjetër, ose duhet dalin shi komplet. Dhe janë me të gjitha dieta. Me të gjitha dieta. Me flamura dhe me ylla, më tha një gocë e vogël. Unë kam vetëm flamura dhe ylla, dhe kishte vetëm flamura dhe ylla. Dhe aty s'ishte varfëri, aty ishte mjerim. E para. E dyta, universiteti nuk është për të gjithë, Xhan. S'është për të gjithë. Ti thuash popullit dhe ti thuash prindërve dhe fëmijëve atë që ju ka thënë politika më parë, që universiteti është për të gjithë dhe shkoni të gjithë në universitet, do të thotë të marrësh në qafë për gjithë jetën fëmijë që mund të jenë shumë të talentuar, që mund të bëhen hidraulik fantastik, që mund të bëhen elektricist fantastik, që mund të bëhen rrobaqepës fantastik, që mund të bëhen lloj-lloj zanatesh fantastik, që mund të bëjnë dhe biznes me zanatet dhe ti kthesh në jurist që nuk i duhen dreqit, është i marrësh në qafë. E dyta. E treta, në qofë se do rrisim taksat, nuk do rrisim duke bërë këto mobet, po ne nuk rrisim do taksat, pra ndaj bëjmë të biseda. Se
Kështu që unë nuk e thash fare atë që ti nuk e di ku e dëgjove. Nuk bëhet fjalë për të rritur taksa. Se po të rrisim e thash, Shqipëria në 100 lek, kontributin e qytetarëve, në 100 lek prodhimin përgjithshëm e ka 28. Gjermania e ka 48. Dhe Serbia e ka 32. Ne jemi nga më, nga vëndet më pa pesh kontributive. Se po t'i thush, ok, po rris taksat, është kolaj. Po ne nuk rrisim taksa, sepse s'kemi mundësi t'i rrisim taksa. Si mas meje. Por ama, kuptohet që nëse flasim për tarifat, dhe do i paguaj qeveria, do i paguaj nga taksa. Tani, mos më ngri dorën se të mbaroj, pastaj do flasë gjithë, se unë nuk i ki pa mbaruar gjithë. Pra, Gjermanët, që marim shumbull Gjermanin për arsimin, francezët, këtë doni ju, e kanë shumë më kolaj, sepse në 28 lek, dakord, ndajnë 4, ndajnë 5, është ajo që thoni 5% e gjithë, kurse në 28, të ndash 4 e 5, pesha është shumë më madhe. Kështu që, pa tjetër që qeveria do t'japi kontribut në këtë drejtim, për të lehtësuar prindit, por ama, unë për veten time, nuk i them dot askujt që ti do t'i paguan taksa dhe për ata që marrin 4. Ata që marrin 4 nuk kam pse rrin në universitet. Të shkojnë dhe të marrin një profesion. Pse çfarë del në fund të ditës një njeri që rri 5 vjet, 6 vjet, 7 vjet në universitet me lekët e prindërve, merr një diplomë për jurist dhe nuk di asgjë nga ai profesion. Është një person që ka ngrën kot bukën që i kanë dhënë dhe në fund nuk i duhet vetes vet. Ndërkohë që nëse do të shkonte në një kolegj profesional dhe ne do të bëjmë shumë shtytje gjatë këtij mandati në drejtim të arsimit profesional dhe të kolegjeve profesionale, do ishte njëri që ishte zoti vetes. Zoti vetes këtu, zoti vetes në Gjermani, kudoj. Kudoj. Pse do të shkojë në Gjermani një jurist për të pastruar banjo? Se Gjermanët nuk pastrojnë banjo. Ndërkohë që në qofë se ke një profesion dhe një zanat, Gjermanët kanë publikuar një list me 51 duket zanate, që thonë, për këto, ne e mirëpresim njerëzit. Atëherë e ke këtu, e ke atje, e ke ku duash. Kështu që qatë bënë beti shky? Do mënë pagohë shteti për gjithë. Pse? Për qarë shtë? Për qëfar merita është veçanda, duhem paguar nga shteti, ata që marrin 4 në universitet. Kurse teoria që këta që marrin 4 punojnë shumë, këtë mos ma thua e të keqe, ama. Këtë që këta që marrin 4 ju bje bretë këmë punë, mos ma thua e, se këtë nuk a ha, se së shkonë. Ata mendime ekonomike, për ata që vinë nga familje mendime ekonomike, pa tjetër që ne do paguaj qeveria vitin e parë. Vitin e parë do paguaj qeveria. Dhe ata duhet të marin 6, 7, 8, e më radhë, ndryshe, si, fërqershë, shko meri profesion, bëhu i zoti vetës. Qëshkë? Për të marrë shkollën këtë, 100 veta për gazetari vitin e parë, për qërë? Në një fakultet, 100 veta, gazetari. Në më da thua se këtu në mungojnë, thashe dhe me gjithë, edhe duhet i kemi edhe nga, edhe kemi edhe 500, thashe dhe me gjithë, shdovi. A, gazetari, po, shumë mirë, ata që bëhen realisht gazetar, bëhen realisht gazetar, po s'ka mundësi. Dhe kjo gjithë të shkoj duke ungushtuar, jo duke usgjeruar, pa tjetë të shkoj duke ungushtuar. Kur shkoj në universitet, duhet ketë shumë më tepër, duhet i ketë gjitha ato që thonë ju, duhet ketë grojen, duhet ketë këtë laboratorët, e gjitha me radhë. Po si bëhet kjo? Duke zgjeruar, duke fut edhe ata që s'kan fare mundin bëjnë universitet, po thonë hajtë të përshkojmë në Vlorë, edhe porim të Lungomare, po pim kafe, po përshkojmë Tiranë, porim të kafe afer. Si e shpjegoni ju që një nga pikat më të zeza të korupcionit të universiteteve dhe të shkollave, për vite me radhë ka qënë dhënja me qëra e ambjente për kafe. Dhe kafenet më të sukseshme në Shqipëri kanë qënë kafenet brënda dhe rreth rrotull universitetet, si pedagogët rinë në kafe gjithë ditën.
Me pedagog mbushet, bëhet biznes. Mbushur. Si e shpjegoni ju që kontributi për industrinë e lotove sportive i studentëve është zë pjesën më të madhe? E dini ju këta po jo? E dini që pjesa më e madhe e atyre që derdhin legët të për loto janë student? Nga i gjen legët? Me që këtu që nga gjithë që kanë për bukën e gojës, ku i gjen legët? Marrin legët e pritër për shku në shkollë edhe shkojnë edhe për loto. Ja du mbyllën loto tani. Me gjithë ke qardhin për ata. Si? Dhe në fund fare, ka dhe i gjë tjetër. Në qofë se nuk do ishin mes ekselentve, mes atyre me 10, edhe atyre me 6, me 7, nuk karënci, po nëse nuk do kishtë me styre njërës dvarëfër, njërës që realisht kanë halë, dhe njërës që realisht punojnë, atyre do thoshim, më kjo nuk bëhet, është të tepërt. Po këtu s'po kërkohet asë një sakrifit, se veçantë, gjithë studentët në gjithë botën, përveç atyre që janë nga familjet kamura, punojnë, kjo s'është sekret. Vajza jonë, punon të recepcioniste turni 3, babysitter, recepcioniste, tjere, tjere. Shqyja më normalë. Studente, jashtë. Si nuk lejohet? Qa nuk lejohet? S'lejohet punosh? Po, unë jam Edlira, minister. Vjen nga një familje me ndim ekonomike, në familje imi 7 persona, dhe rrim vetëm me pensionin e nënës, plus unë jam në punë. Ty do të paguaj 100% në tarifë. Ti ke detyrë vetëm mos marrësh 4. Këto 3 vjetë jam e mesatar 7.5, me aje sa mundohem, sepse shkoj në shpinor 11 natës, me aje sa mundohem të mësoj. Më është ndërprej ndim ekonomike për gati rreth 3 muajsh, vetë për arsye sepse unë jam në punë. Dhe 200.000 lekë që unë jam në një biznes privat, nuk më dalin vetëm për shkollën angazhojmë. Shumë i pra. Pjesa tjetër, pastaj, po. Dhe që ta shtoj për ata që janë me ndim ekonomike dhe për ata që janë me 9-10, në këta që janë me ndim ekonomike vitin e parë të gjithë dhe pastaj në vijim, jo vetëm që do t'ja paguajmë ne tarifën, po do t'ja paguajmë dhe i bursë. Unë jam në master, zoti kryeministër. Master është tjetër gjë. Po, dhe 3 vite bachelor, unë nuk kam pasur asë një përgjysmim tarife, apo diçka të... Tani, si t'ja bëjmë ne kësaj? Jo, po fosha, me qësë dhe thata, të pjesën që të gjithë studentët punojnë, unë jam në punë dhe mundërpre ndima ekonomike, mundërpre, vetëm për këtë arsye, se në familje jam vetëm unë në punë, që paguaj vetër shpenzimet e shkollës, universitetit, dhe një vetëm e pensionin e nënës, pavarësisht pjesës tjetër që angazhojmë prindrit për të... E kuptoj. Ku jetoni ju? Këtu në Vlorë, jam vlonjate. Dukesh në nxitë dhe syve. Po, faleminderit. Shumë mirë, atëre, ajo që... Mbarove? Po. Oke. Ajo që po thosha dhe që po e përsëris është që për ata që janë mendim ekonomike, tarifën nuk do pagujem 50, do pagujem 100%. Dhe do t'japim dhe i bursë. Akoma po bëjmë logaritë, sa do jetë bursa. Unë i kam kërkuar që të gjëndet, që të shikohet mundësia që të jetë $100 për ata me 90-10 dhe për ata me ndim ekonomike, bursa. Por, nga kjo që the, edhe kjo është një, ja, pse duhet dialogu, është një arsye për të reflektuar dhe mbi një ndryshim të mundshëm në ligjin për ndimin ekonomike, sepse normalisht ligjin për ndimin ekonomike që është bërë në bashkëpunim me Bankën Botërore dhe si pas standarteve europiane, është shumë i qartë në të pikë. Por, mund të bëhet një ndryshim në ligj ku student në familje me ndim ekonomike, cilët janë dhe në punë, dhe me sa duket ti ke punuar e regjistruar, se ndryshe, po t'ishe, ke punuar e regjistruar, ke qenë e regjistruar. E, kështu që prandaj, për ata, domthonë, puna e tyre mos konsiderohet arsye për të hequr ndimin ekonomike. Pra, t'ju jepet mundësia të punojnë,
pa i rënë, pa u kthyer në arsye që familjes i gjendim ekonomik. Kjo është një ide që do ta elaborojmë dhe me siguri do të japim përgjigje për këtë pozitive, besoj. Kështu që ja sa mirë bëre që ndonjë që morë fjalën edhe që nuk i dëgjova ata që thanë hajde dalim jashtë plotësoj 8 pikat. Se këto 8 pikat kjo pjesa jote s'është çfarë. Po. Përshëndetje. Sa? Jo, jo, e, ti dukesh që je nga tërbaqi, je, të do flasi vajza. Po. Po kjo totali këtu zonë? Po. Përshëndetje, në rast të parë ju falenderoj juve, falenderoj studentët që kanë ardhur sot këtu. Dua të bëj një mesazh për të gjithë këta që janë këtu dhe për të gjithë studentët që u larguan. Ne si student kërkojmë kushte shumë të mira në arsim. Këto kushte ne i kemi parë si ç'ishte reforma në arsim. Kur janë futur unë në shkollë, janë futur me një mesatare, në atë degë që unë doja, dhe shumë shokët e mi dhe shumë student nuk u futën sepse ishim në mesatare shumë të ulët. Për këtë gjë ju falenderoj, por gjithë secili nga ne zgjedh vetë kanalin dhe mesazhin që do t'i jap. Në qoftë se gjithë studentët duan përgjigjet atyre 8 pikave që ata kërkojnë, në këtë jam edhe unë, i ftoj gjithë studentët për një dialog. Unë jam pro dialogut. Faleminderit. Nëse dialogu iku tani po bëhet, nuk mos. Tani kush ri jashtë ri për inerci. Ti dëgjoj ti jap një statistik. Ja një minutë se ka ai nga Trebaçi. Jep një sekond. Ë? Nga jë. Nuk jam nga Trebaçi, jam nga Patosi. Më keq. Do më thëmë, më keqë akoma. Një minutë vetëm. Numëri i studentëve që punojnë, që bëjmë punë të tjera, në Hollandë, 65% shkojnë punë, studentë. Dhe aty s'ka të bartësh provime nga këto historitë. Në Australi, 62%. Në Danimark, 58%. Danimark, që është një nga vendet më të pasura, më sociale të planetit. Dhe që nuk duk, domthonë, ku ata që janë mendime ekonomike, në Danimark, marrin më shumë se sa drejtorët në Shqipëri. Shtetet Bashkuara 60% punojnë. Dhe në të gjitha këto vende, nuk ka llafe. Nuk ka llafe. I jepet studentëve mundësia të hynë në shkollë, por jo të dalin si që hynë. Kështu që disa gjëra është mirë të kemi parasysh dhe e para që duhet kemi parasysh është që nuk jemi në komunizëm. Nuk jemi në komunizëm. Ka një lëvizje për universitetin që do të kthej komunizmin në Shqipëri. Janë komunist, madje janë marxist që s'kan lexuar Marxin, më saktë. Ata e thonë, nuk e fshehin. Por është e drejta e tyre patjetër që të kërkojnë kthimin e komunizmit, por nuk është absolutisht në agendën tonë që të kthejmë komunizmin në Shqipëri. Arsimi falas, ku diun gjithë ato historitë e tjera. Pa tjetër që ka vënde që kanë arsim falas. Nuk diskutohet edhe në Bashkimin Europian. Por e kanë arsimin falas sepse ju marrin taksa mbi punën qytetarve nga 50%. Këtu është 5% taksa e punës. Që të jemi të qartë. Dhe ne nuk kemi ndërmend që për të bërë arsim falas ti thyem në kryq njerëzit me taksa sepse nuk na funksionon sistemi. Po. Shëndetje zotë kryeministër, qëm Lavdosh Doska, jam student për administrim publik master, viti i dytë. Dhe doja të dija për tarifën e kastit 3 që ne paguajmë në master. Tarifën e? Kastit 3, se i paguajmë me kaste. Po. Se dy kaste kemi paguar 600. Tani masteri do vazhdoj të paguaj. Do më thënë 100% tarifë. Vetëm që ose e me 9 dhe me 10 ose me ndime ekonomike. Okej. Okay. Arre, vë falinderit. Përshëndetje kryeministër. Jam Mirmira Mehmeti, vim nga Kosova, pikërisht nga qyteti Gjakoves.
Kam ardhur në studime në Universitetin e Vlorës. Unë banoj në qytetin student dhe ju përmendët edhe këtë çështje me herët në fillim, e preket këtë pikë për konviktet, ku, por unë du të përmend problemet kryesore që janë aty. Për shembull, kemi mungesë të shtretërve, pastaj dyshemeve dhe sistemi i ngrohjes nuk funksionon ashtu siç duhet. Dhe ne kemi kërkesë nga ju që na mirën parasysh këto kërkesa për përmirësimin e kushteve të jetesës në konvikt. Faleminderit. Po, në qytet studentin Tiranë jeni ju? Këtu. Këtu konvikti është një nga konviktet më të mira në këndvështrimin tim, megjithatë patjetër ne po bëjmë gjithë inventarin e të gjithë situatës dhe patjetër që të ndërhyjmë në të gjitha konviktet, të diskutojmë. Tani me që besoj u than shumica gjëra, nëse ka ndonjë pyetje që nuk u bë ose në një opinion në shqetësim që nuk u dha, atëre më thoni kush e do fjalën, se po shoh që uria e drekës është më e rëndësishme se 8 pikat. Kush e do fjalën? Përshëndetje zoti kryeministar. Ju falenderoj që gjendemi këtu në këtë sallë për edhe ka ardhur momenti për dialog. Jam një studente për drejtësi, invalide. E kam fakultetin e dytë me shumë sakrificë dhe plot vullnet. E kam ndjekur këtë fakultet edhe për arsyen sepse nuk kam mundur të gjej punësim për degën që kam mbaruar, por edhe sepse kam me pasion këtë degë. Përpiqem që të radhitem tek studentët më të mirë. Problemi im që dua ta ndaj me ju është ky. Unë tarifohem si studentët e tjerë për fakultet të dytë, që për mua është një pagesë e lartë, sepse jam vetë invalide dhe në këto kushte është edhe bashkëshorti im. Kemi një fëmijë dhe nuk mundem t'i përballoj të gjitha këto. Tani, unë e kam bërë një hap duke i nisur një letër, bordi drejtues të universitetit, kam marrë një përgjigje negative, më ka parasysh besoj rektori, kam bërë edhe një takim, por më shdojnë e njëjta përgjigje që nuk kemi hapësirë tek ligji. Tani do doja nëse do jenë mundësit që të përgjysmohet, të bashkangjitem kërkesave të studenteve tek pika e tarifës, ose ndo një reduktim. Kjo është kërkesa ime dhe do doja shumë që të më mundësoj e kjo gjë. Për studentët e verbër dhe invalid paraplegjik të traplegjik, tarifën do të paguaj 100% qeveria. Është një tjetër element që se kanë 5 pikat, po që do të përfshim ne falë faktit që e kemi marrë si shqetësim, e kemi dëgjuar edhe është shumë e arsyeshme që të bëhet kështu. Kështu që juve që keni paguar kanë ikur, po nuk do paguoni më për studimet tuaja. Jo, unë jam në vitin e parë dhe nuk kam bërë akoma pagesën, prandaj ju falenderoj. Jo, se thatë që e keni universitet dytë të apo jo? Po. Po pra, ato që keni paguar universitetin e parë, s'kemi që i bëjmë, flasim për këtë dytë. Po kërkoj asgjë nga të... Jo, se ishte një vajzë i donë rimbursim, prandaj. Jo, unë kërkoj që do bëja tani. Dakord. Faleminderit. Okej, okay. Jepja pak djalit atje. Përshëndetje, unë jam Arber Dervisha, jam student finance. Dërsa të thosha dy gjëra, zotë kryeministër. Gjëra parë duke thëra duke ju parë juve në syve dhe duke ju akuzuar se jeni mashtu si me i madhë në këtë vënd. E i madhë. Dhe unë do t'i argumentoj bindit e mija. Së pari, në media ashtu, po shumë pak... Tani, jo, më falë. Për takimi me lullin, jo, që keni bërë me qadrën. Kur juve ishi të avë, ti mbyllit gojnë lullzim bashës, lideri të opozitës, qajmë ne studentët. Pse po e them këtë? Kryefjala juaj këtu është dialogu. Ju keni 8 pika, po këto 8 pika nuk mjaftojnë. Kështu që hajde dialogojmë, shuani protestën, edhe pastaj të shohim çfarë të bëhet, siç është bërë gjithmonë në Shqipëri. Unë këtë gjë si student nuk e pranoj. Për një arsye e parë, sepse është e drejta jonë dhe për arsye e dytë sepse mua më fyet inteligjenca. Unë e kuptoj strategjinë tuaj. Edhe këto takime që bëhen për qëllimin që
ti mbushësh mundin popullit që nuk janë 8 pika, janë akoma më shumë. Por kjo nuk është e vërtetë, është e vërtetë, është relative. Në fillim këto 8 pika që janë jetike do plotësohen, pastaj ja diskutojmë. E para, e dyta, nuk mund të negociohet për gjëra bazë, faktike, jetike. Dhe e treta, mendimi im, do ishte shumë e qartë dëshira juaj për dialog apo për të zgjidhur gjërat, nëse juve të paktën në një nga këto 8 pika e plotësonit. Me fjalë, ne të kemi besim tek ju. Kjo ishte mendimi im. Po. Nuk e di se sa i qartë jam, po që mua nuk më pëlqen këtë shfaqje, sepse ne tani jemi student, nuk kemi modele, ne kuptojmë gjërat se si janë. E qartë. Mbarove? Nuk e di çfarë përgjigje kam. Mbarove? A mbarove? Më fal. Jo, s'ka falë, mbarove. Sepse ju jeni i fortë në këtë vend, më fal nëse ashtu. Mbarove. Ju jeni i fortë këtu. A mbarove? Mbarove po jo. Nëse mbarove, thoj mbarove, sepse po dëgjoj, nëse ke akoma. Se edhe diçka. Ha. Tani fëmijët ç'është e vërteta, nuk kanë më frikë nga Gogoli. Nuk kanë më frikë. Kanë frikë nga ju, sepse dëgjojnë prindërit e tyre që thonë, "O po po Rama na rriti taksat, o po po Rama na bëri këtë, o po Rama na bëri këtë," edhe fëmijët e vegjël, pyesin kush është Rama, kush është Rama? Jo, po, erdhi Rama, thonë. Ke fëmijë apo akoma? Jo, zotë kryeministër. Ah, okay. Pra, me fjalë, keni bërë çka keni bërë me popullin, me ne që ndroni korrekt. Jemi student, jemi e ardhmë e këtij vendi. Nuk e meritojmë këtë shfaqje të ndyrë, siç bërtë te Top Show apo në për çfarë po bëni ju. Vazhdo, mbarove. Mbarove, mirë. Faleminderit që më patë në sy edhe më kuptuat. Patjetër. Shumë faleminderit. Tani do të dëgjosh përgjigjen apo do dalësh atje? Jo, jo, jo. Okay. Jepi, po më pëtëkur në mbarove. Në qoftë se do marrësh mikrofonin? Po pa tjetër, mbarove. Desha një përgjigje, sepse kisha përgjigje dytë. Jo, lërë tani mikrofonin, ose vazhdo bëjt gjitha se unë mbaj mund, mbaj mund gjitha dhe që the. Vazhdo. Kaq ishte. Kaq, dërzo mikrofonin. Beso se jam i lumtur në qoftë se nuk përshkatojmë, sepse ju keni për komunizm këtë vënd, e keni për... Do jemi lumtur. E qartë. Mbarove. Mbarove. Shumë faleminderit, zotë kryeministër. Edhe ta dini që kjo është një shfaqje e ndyrë. Kryefjala është, shuani protestën sepse do i zirim gjërat. E qartë. Pa u plotësuar 8 pikat, ose thjesht duket që është dëshira për dialog. Po mi pra e morën vesh tani. Shumë faleminderit. Dakord. Tani, pika e parë. Rrugaqëria nuk është trimri. Të me thënë, të qoësh dhe të afyesh tjetrin. Dakor? Duke, më lërë të ambaroj, pra? Po më lërë të ambaroj. Më lërë të ambaroj, o të gjova. Unë po t'jap tani mendimin tim. Rrugaqëria, dhe gjo pak, rrugaqëria nuk është trimri, është rrugaqëri. E para, ti merë fjallën dhe thua ti e mashtrusi me imantë, këte kam dëgjuar unë nga ta që të gjonë ti. Dakord? Dhe më duken për të ardhur keq dhe më vjen shumë keq për ata që i votojnë. Unë vetë mund të jem ironik, mund të jem sarkastik, por kur s'ke dëgjuar dhe kur s'do dëgjosh nga unë nga këto akuzat rrugaqërore. E para. Pra, miqësisht them, hiqi këto, për veten tënde. Hiqi. Argumenti nuk e bëjnë më të fort fyrit. Asë trim nuk të bëjnë fyrit. E dyta, asë mos ki asë një merak se ti për mua rronë 1000 vjetë. Unë ta kam merakun ty, ti mos e ki merak fare se që më ndodhi ty, se u qove këtu dhe u sole si rrugaqë. Unë ta kam ty merakun për vetën tënde. Dakord, ti e quan popullin dele. Ti thua, ne si jemi, më lërë të mbarojmë. Më lërë të mbarojmë. Nuk të thash kjo që bërë është rrugaqëri. Nuk thash i rrugaqë. Të thash kjo që bërë është rrugaqëri, për mendimin tim. Kjo është, tani tim the, më the, qardeshe, më lërë të mua të them qardua dhe unë tani. Po pse më ndërpret?
pse më ndërpret? Pse më ndërpret? Ashtu. Më lërë të mbaroj, nuk të thash, të thash që sjellja jote dhe ato fjalë që përdore janë rrugaçëri. E para, atë që më the mua, për veten tënde, s'duhet ta kisha thënë, se si e rrugaçë. E dyta, ofendove të gjithë këta që janë këtu, dhe të gjithë ata që ishin në Top Show, dhe të gjithë ata që ishin kudo ku ishin, pse? Sepse mendoj ndryshe nga ty. Për arsyen e thjeshtë se mendoj ndryshe nga ty. Edhe ata janë student, ata kanë të drejtë të mendojnë ndryshe nga ty. Ata kanë drejtë që mos të mendojnë si ti, të mendojnë ndryshe. Ata kanë drejtë që të vinë, të takohen, të dëgjojnë, të vinë në emision televiziv, vinë ku të duan. Ti kush je që i thua, jo më mbletë mbarojnë. Po mbletë mbarojnë, se si jam duke bërë debat me ty tanim. O, djalë, do mbletë mbarojnë. O, djalë. Po mi më... O, djalë. O, djalë. O, djalë. Po mi më qa... Tani qarje ti më qarjeti. Qarje ti që së respekton minimumin jetik të demokracisë. Fole, qarë nuk the, të dëgjova. Të dëgjova. Tani më lërë të flasun. Më lërë të flasun më. Më lërë të flasun. Ti akuzon njësoj si që akuzojnë ata që të kanë hedhur ty të truta gomarit. Është e drejta jote. Por unë kam të drejtë të t'ja përgjigje. Përsa i përket çështjes së shuarjes protestës, jo vetëm që s'është ky qëllimi, po asë kam thënë dhe asë nuk më intereson fare kjo pjesë, fare. Bile kam thënë të kundërt. Kam thënë të kundërt, sepse ka qeveri demokratike që thonë, qa keni ju? Jeni quar në protest? Po. Keni nxjerrë 8 pika? Dakord. Kthehemi në mësim tani, edhe ajde flasim për 8 pikat. Ose ndryshe, të fusin ujin me presion që mos dish ku të shkosh. Ka qeveri demokratike që e bëjnë në Francë këtë gjë. Në Francë. Kam parë unë, vetë, me sy dhe mi, në Francë, universitetet që qohen, edhe i fusin ujin me presion, edhe i qohen të lagur në përklasa. Kur kërkojnë qishra në hellë. Por në këtë rast, unë as po them ndaloni protestën, se thash fare. As gjikundi. Se që ta dishti, unë kam një fatë. Kam qenë protestus dhe kam protestuar me ata që mund të merrin jetë. Është kollaj të qohesh duhet bësh karshillëkun që bën ti me edukatën kur kryeministri të dëgjon edhe thjesht i vjen keq për ty. Po as nuk mendon ta kmerret, as nuk mendon se si ty të nxjerr jeta. Është shumë kollaj. Po vetë për veten tënde zuha bësh. Kjo nuk është trimëri. Kjo është burr shkurtësi. Burrat e shkurtër shumë nga mendja dhe nga shpirti e bëjnë të gjë, që kur jepet mundësia të flasin si të barabartë, abuzojnë me demek, trimat mdhej, edhe dhe mashtros. Kur ja bërë e këtë lulbash, që i bërë e lulbash? Që i bërë e lulbash? Ti mund të përfundosh më kejtë e lulbash. Po nuk kuptove që zotësia është tek argumenti. Të sharat, fyrjet dhe këto, dhe jam i sigurët që ti do shpalla që rosot në atë tabelën e emulacionit digital të Saliut, sigurët, studenti hero që ju këtëve di Ramës, edhe partia ty do të të vlerësoj. Por, e vërteta është që unë lulbashë si bërra si gjërë. Për kundra, si i dhash mundësin të bëhet lider. Po së është lider? Ju luta, si shtë jam lutur dhe ty? Po ti nuk e bërë e gabimin e lulbashës. Ti erë dhe këtu, në ko, pa mërësi se ti mund dalësh me mëndjen e ti dhe të përfundosh më kejsej. Po ti erë dhe në ko këtu, unë ju luta, lëre qadrën, ajde flasë. Lëre qadrën, a i rritë e qadrë thoshtë e plotëso pikat se do bëhet nami. Qa u bë? U bë gjë?
Kurse unë kam ardhur këtu të të them ty mordial, hajde ti bëjmë bashkë këto gjëra. Po unë jam i bindur, po të them ty mi thuaj 8 pikat ti si di kush janë. Jam i sigurt. Qohu mi numro, po mi numrove nga e parat e teta të kam borç, po nuk i numron dot, si di fare. Ulu, mëse kam pyetje retorike, ulu. S'ke çan numron ti mua. Dhe e fundit që po të them ty, që ta dish, ta djosh, jeta është e gjatë, ti do e kesh shumë të gjatë se unë, do më kujtosh modi. Do kesh kryeministra të tjerë, e do më kujtosh. Dhe kur të vi i dyti në radhë, që ti ti bësh këto, ti kesh shansin të takosh, e ti bësh këto kashilloj që do më kujtosh. Unë e bëj këtë për ty qënë, unë nuk e bëj vetën time. Për vetën time e zvija fare të. Fare. Po tisha unë, a i kryeministri që këtë në kokë, unë zvija fare të. Së që nevoj fare. Për që të vi? Po tisha unë, a i kryeministri që ti këtë në kokë, që të bëja plotësim në këtyre pikave, si pas mëndjes time, me kësha bërë. Që se bëj? Se duhet shuaj protestën tënde, pëse nga ty kujton ti se shqetsoa mu. Vedëm porosia që kam për ty është mos i thuaj, mos me ndo që populli është dele dhe ti e më i zgjuar se populli më dëgjoj mua. Mos e me ndo këtë gjë. Dëgjoj mua, sepse ti nuk je ujk, ti je lepur për para popullit. Kush me ndonë që populli është dele, se e dëgjoj shumë, e shof shumë nga njerës i puna jote që shkruaj në Facebook, këj popull dele, ujqit ignorant që shkruaj në Facebook, këj popull dele, se e meriton këj popull këtë diktature, këtë po të qëjmë ty në komunizmë, pëse qa diktature që nga kjo se që nga interesanti, diktature që ti merë fjallën këtu, slë, laf pa thënë, bare mbrapë që turpron, vetën turpron pritit e tu, edhe unë vazhdoj t'ja përgjithë, kjo është diktature, di që është diktature më? Në diktature ti tani do ishe duke kërkuar krom, edhe do shikoje vetëm dritë në hënës, se kohën që t'lartë do ishte djelë, ti do ishe minjerë, ajo është diktature. Kuptohet, kurse kjo është përtej demokracisë kjo që bëjmë në dy këtu, që ty t'jepe dhe drejta të flasësh si e hëmë e seqës në majtë thanës. Por, ti vazhdo, koha do të tregoj, ka mund drejtë për ty, apo këti drejtë. Ti vazhdo, me këtë mund që ke. Për mua jo, ndrysho, sepse, dhe fillohet nga kjo, ky popull është kaq i zgjuar dhe kaq i mençur, dhe kur them popull, populli është tërësia e individëve, nuk është çdo individ tek, është, dhe askush s'flet dot në mërti, dhe askush nuk i thot dot, ju që i thoni këti populli dele, ju jeni ca lepuj, që nuk, lepuj, që bëni luanin, e djatë do të them një, po kush e tha këtë? Më bën veshët mu. A, e thua, ti këtë që e mendoj unë. Ti mendon që unë mendoj. A? Ti di që a mendoj unë. Edhe ma vë mua ngoj, a? A? E disi më duke shti mua. Më duke si a i miu që kishte pirë, ishte tapë. Edhe thoshte, ore, ku është, morë, ku është a i macho, ku morë, se nuk po më delë për para. Ku është maqoku mërë ta shqyej? Edhe maqoku e shikonde, këj i thoshtë e ku është maqoku, e thoshtë maqoku. Ku është maqoku? Nuk përta thëpë si mbaronë, se unë si jam maqoku, ti si e miu. Por në këtë moment, po bënë si miu. Ta shi, je i dehur nga protesta, apo ke një dehje që të vjen nga fakti që nuk shkonë mësim, kjo është puna jote. Unë, di të them kaqë, që pikat do plotësohen, me ty, pa ty. Do plotësohen, sepse unë besoj që ato pika janë të drejta. Po mos besoja që janë të drejta, nuk do të kisha thëni janë drejta. I besoj që janë drejta, do plotësohen dhe dialogu duhet për gjithë to që u thanë këtu, dhe këtu u thanë shumë gjëra që nuk janë këtë të pikat. Ndërkohë që besoj që vazhdoj të shpjegoj dhe do kuptohen për ditë nga më shumë njerës pse duhet dialogu për të pikat, se ta thash, ja u thash. Dhe me këtë rast që ta mbyllim, po të bëj rezumen.
pik, me që më thuaj që na të paktën plotësoj një pik. Tarif, përgjysmimi tarifave, po të them, në janar, ju nuk do paguani më ato që do paguani në janar. Pika e parë. Qeveria do paguaj, sa ke mesatarën? Apo së tuat? Mesatarën, sa ke? Jo më lema thrikë shëse të gjë. Po shumë mirë. 6 e ca. 7.5 apo 6 e ca, apo se di akoma. Nese. Si do qoftë për ty, ti hynë tek ata që do nuk, do për cilët, qeveria do paguaj 50%. Pra ti në janar nuk do paguaj, qëse e ke paguar një 50% dhe tani, apo? Paguan të dytën janar, apo keme tre këste? Si e keni këtu? Kur paguan ti? Në janar? Ha? Në janar. Në janar nuk do paguash. Kaq, do paguaj qeveria për ty 50% e para. E dyta, për transparencën e buxhetit të Ministrisë Arsimit dhe të Universiteteve, ne po punojmë tani që po flasim që të ketë një faqe online ku të jenë të gjitha shpenzimet, të gjithë buxhetet dhe të gjitha shpenzimet dhe universitetet do përfshihen. Në janar, po të them, kjo do të jetë e shfaqur. Pika tjetër është 50% peshë e votës së studentëve. Pse ndryrin ti, më le të flasun? Më le të flasun? Më le të flasun? 50% e votës së studentëve në zgjedhje. Këtë nuk e ka asnjë vend. Megjithatë, unë pres që cili do nga ju që ka në një shembull, ma sjelli. Pika 4, për titull akademik, edhe për këtë, ne po punojmë dhe tek faqa që do të, tek jo publikimi i debatit, do të shkruajmë aty, një version që ne kemi. Versioni jonë është shumë i thjeshtë. Të gjithë titull akademik duhet të depozitohen ligjërisht në bibliotekën kombëtare. Ne do kërkojmë që të gjithë titull akademik të digitalizohen, pra, gjithë atyre që janë doktor, profesor, tjerë, dhe kërkohet që brënda një periude 6 mujore të bëjnë digitalizimin, po mos ma që dorën të njësë kam të njësë të gjohë 20 herë të bëjnë digitalizimin, mbi bazën e kësaj, një software posaçëm bënë gjithë procesin e skanimit të doktoraturave apo të këtyre dokumentave shkencorë. Dhe kur software i thotë që këtu kemi probleme plagjature, ato shkojnë në komision rivlerësimi. Pra ka dhe një apel, si thosh. Dhe kjo po bëhet gati. Pika tjetër e kartës ja u shpjegova. Pika tjetër e bibliotekës shkencore të universitetit është në proces pa filluar protesta dhe besoj që brenda marsit do të jetë operative në të gjithë sistemin dhe me atë telefonin që ke fituar nga e organizata, ose me kompjuter, të keni akses në bibliotekën shkencore digitale, si që kanë gjithë studentët europian. Dhe pika e fundit e performancës, është, edhe aty kemi disa gjëra që po i reshtojmë, një nga ato, për shumull, është sondazhi kombëtar i studentëve. Do më pyeten studentët për performancën e pedagogëve. Është një sistem i tërë online e tjetër. Pra, faktikisht, me që ke halë se mos e pëson si luli, mos u bëj si luli, që ndroj paktit, edhe jesh në regu. Luli donë të fitonte, nuk donë të zgjidhe probleme. Këtë nuk ja garantoj do të. Kurse ty të garantoj që do fitosh ti nga kjo. Po do fitoj dhe unë. Dakord? Të dy bashkë. Dhe ti me vetën tënde, shumë shpejt do thuash bëra gabim që i thash ati ato fjalë. Numëri im është 068-20-30, prit gjojtu. 068-20-30-272. Majmën. Në këtë numër, ti herët ose vonë, jam i bindu do më qosh një mesaj. Do më thuash i të reqë fjalët që thash dhe të presë për kafen Vlorë. Dhe kafen do më japësh nga lekët që do kursesh nga pagesa që do të bëjë qeveria për bursën. Falenderoj shumë.